Jemi rikthyer në studio dhe flasim tani për një problematikë shumë serioze dhe një çështje vërtet e rëndësishme në të gjithë shoqërinë e mbar botës, gjithashtu edhe në Shqipëri, pabarazia gjinore. Sigurisht vendi ynë është ende larg arritjes së barazisë gjinore, por situata nuk është kaq e zezë, ka plot vajza dhe gra shqiptare, të cilat përpiqen çdo ditë, madje edhe kanë arritur të kapërcejnë gjithë këto sfida të shoqërisë. Un kam sot shumë kënaqësi të kem të ftuar dy prej tyre, dy zonja shumë simpatike, Pranvera Skana, pedagoge dhe Xhoja Jakaj, pedagoge dhe autore librash. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në 7:05. Mirëmëngjes. Faleminderit. Shumë kënaqësi të kem këtë mëngjes dhe pikërisht për folur për këtë çështje shumë të rëndësishme dhe të dashur, shumë të folur në fakt gjithandej. Po a flitet shumë dhe bëhet pak? Si janë këto raporte? Mirëmëngjes dhe shumë faleminderit për ftesën. Në fakt ky është një lajm fantastik, sepse e fakton që Shqipëria ka përqafuar, po them, një kontekst europian kërsa i përket përfaqësimit të grave dhe vajzave në shoqëri, në administratën publike dhe për te. Dhe ky është një lajm entuziast tani më, pra është përqafimi i një sfide, është përqafimi i një perspektive europiane, do thoja, dhe ka një simbolik të jashtëzakonshme për gjithë ne. Po, në fakt, Shqipëria është renditur në 10 vëndet e para të vëndeve që kanë përfaqësimin më të lartë të grave dhe vajzave në politikë. Ky lajm si vjen? Ha pak debat, si, se varet kush e ka bërë këtë sondazhin, realisht. Ka shumë gratë emancipuara dhe gratë që më pëlqeu kjo pjesa që e nise pyetjen pabarazia ose temën e mëngjesit pabarazia gjinore, se në fakt totalisht pabarazia, sepse një grua ngrihet në mëngjes, bën gati ato gjërat e fëmijëve, në të shumtën e raste bën gati edhe mëngjesin e bashkëshortit, po ka shumë gra në Shqipëri që kanë edhe vjerrin e vjerrën në shtëpi, i bën edhe një kafe vjerrit e vjerrës që në mëngjes. Unë personalisht tani nuk e kam vjerrën, por dikur kam jetuar me vjerrën, ajo nuk jeton më drit pas. Dhe përsëri, edhe pse jam një grua në e quajtur në karrierë, aq sa mund të themi që kam bërë unë karrierë në vitet e jetës time, përsëri e bëj kafen bashkëshortit dhe mëngjesin bashkëshortit, se vajzat tashmë janë rritur dhe normalisht nuk ju pëlqen ai bashkëshort, ajo mëngjesi tradicional i bërë nga mamaja, por e bëjnë vetë me ato smoothit, ato lëngjet. Por për dalë të pyetja jote, sa barazi gjinore ka në Shqipëri, sa gra ka të aktivizuar në politikë? Unë mendoj që ka shumë gra të aktivizuar në politikë, ka mjaft gra të zonjat në politikë dhe në shoqërinë civile që kanë ecur goxha me emrin e tyre, por ashtu siç ka edhe shumë gra që janë katapultuar me nëpërmes listave në disa parti politike që janë pa merit dhe që në fakt ngrihen nga mëngjesi deri në darkë dhe i bëjnë fresk kryetarit të partisë, gjë cilën unë nuk e dua fare dhe mua nuk kam fare simpati për këtë lloj kategori gruaje, edhe pse unë sfundmi kam dalë me librin Grua në treg dhe i mbështes shumë gratë për këtë lloj kategorie që i bën eloge kryetarit partisë dhe rrinë në sferën politike vetëm për këtë merit. Unë në fakt nuk kam fare respekt për këtë lloj zonjash. Megjithatë, është mëngjesi dhe ne po e bëjmë pak mëngjes roz. Mendoj që duhet ketë më shumë meritokraci dhe duhet ta kundërshtosh absolutisht sa herë të bëj gabim kryetari partisë dhe sikur vetëm 6 muaj ose një vit të rish në politikë të krijosh emrin tënd. Ka disa gra në Shqipëri që e kanë krijuar atë emrin e tyre dhe profilin e tyre dhe për këto gra, të cilat duhen marrë si modele, është gjëja më e mirë. Dhe shumë gra në Shqipëri duhet të ndjekin një lloj shembulli të Vjosa Osmanit, e cila shkoi deri presidente vetëm duke kundërshtuar dhe duke thënë fjalën e saj në momentin dhe në kohën e duhur. Pak kjo nuk ka vetëm benefite individuale, patjetër që të ndihmon që të krijosh profilin dhe personazhin tënd të qëndrueshëm në politikë, por ndihmon shumë edhe brezat e rinj, vajzat e reja dhe gratë, të cilat duan të futen politikë, si jep një shembull dhe një motivim shumë të mirë. Duke qëndruar tek një vështrim i përgjithshëm i barazisë ose pabarazisë gjinore në Shqipëri, ku kemi qënë dhe ku jemi? Sa ka avancuar Shqipëria në këtë pikë? Po, statistika të regojnë këtë të dhënë ndryshë nga Xhoj, unë ndaj një perspektiv komplet tjetër. Në fakt, po të referohemi këture dhënave, numëri i grave dhe vajzave të shkolluara është i lartë, relativisht më i lartë nësa i meshkujve, automatikisht edhe punësimi është i lartë, dhe në fakt duhet të referohemi detaj shumë interesant. Një mikesha ime që punon në gjukatë,
por edhe shifrat zyrtare tregojnë që iniciativa e vajzave dhe grave që kërkojnë divorcin është e madhe. Kjo në fakt nuk është një shkak ekonomik, por shkaqet janë që këto vajza dhe gra, do thoja, kanë një pavarësi ekonomike dhe kanë një tolerancë, po them, të panegocuar ndaj po them kontekstit të dhunës në familje, ku diun se çfarë. Pra kjo është një pavarësi shumë e madhe që vjen nga shkollimi, nga konteksti ekonomik e tjera me radhë. Ja për shembull një shembull i mirë i kolegës time, që më kundërshtoi direkt, kundërshtoi edhe kryetarin e partisë. Dhe atë ishte drejtën fushatën. Sa herë thotë gjërat gabuara, guxo kundërshtoi se do shkosh shumë lart një ditë. Unë jam shumë dakord, në fakt në një pikë që duhet përfaqësim cilësor dhe jo një çok gjinore. Po. Kështu që po ti referohemi dhe konteksteve. Ti je dakord me mua. Pa diskutim, po ti referohemi dhe kulturës pak në britanike që unë shoh. Grat nuk kanë një eksklamacion kaq të madh sa e kanë në Shqipëri në kuptimin politik të angazhimit mediatik. Janë gratë thjeshta, janë gra që mbajnë atë çantën e laptopit, mbajnë atë dosjen me vete, kanë dhe një pare atlete brenda, se do duhet për të vrapuar, për të kapur takimet, pra nuk janë kaq eksklamative sa ekspozohet, po them, jo një identikit, absolutisht, një identikit gruaje që në fakt reflektohet në median shqiptare. Por, nuk duhet harojmë që ka dhe profile brillante të grave në politikë. Unë duhet për më dy nëse më lejohet. Pa tjetër? E para, unë dhe referohesha një zonje mjaftë përmbajtur si kurse është Lindida Nikola, por dhe një zonje që ishte pjesë e Partisë Demokratike si Malinda Bregu. Janë modele grash shumë të mira edhe pra neve kemi modele grash për që na përfaqësojnë denjësisht. Me të dyja jam totalisht dakord, të dyja i simpatizoj shumë edhe Linditën për fatin tim të mirë kemi punuar në fushën e arsimit bashkë dhe kam shumë qefe, shumë gjanë si njëri. Edhe Majlindën e simpatizoj, por edhe unë duat jap dy modele, Nora Malaj dhe Monika Kryemadhi, se unë jam në pozitë tani për momentin, kështu që Nora Malaj është në fushën e arsimit, një mikesh që ka qenë zëvendës ministre, ka punuar me Linditën dhe kanë funksionuar shumë mirë në fakt, pavarësisht se ka ha shumë debat se sa ka ecur arsimin në Shqipëri, sepse ka bërë një regres të jashtëzakonshëm arsimin në Shqipëri prej 4 vitesh, por ne jemi vetëm për barazin gjinore, dhe barazia gjinore realisht më shumë se në botën akademike nuk respektohet në asnjë lloj sfere të fushës jetësore, kështu që të dyja, unë me kolegin time jemi brenda fushës akademike dhe jemi shumë përfaqësuara. Ka në jetën akademike ka shumë më tepër gra se sa burra, dhe në politikë pastaj, më pëlqeu shumë të dy krahasimet, unë do thoja përsëri te Partia Socialiste, për shembull është një grua, janë 2-3 gra tjera që unë i vlerësoj shumë, pavarësisht se unë i përkas pjesës opozitare, vlerësoj shumë Mimi Kodhelin, për shembull, një zonjë shumë dimensionale, që ke qefë edhe ta dëgjosh, ose Eglantina Gjermenin. Personalisht kam pasur, kur kam qenë drejtoresh e burgut grave, kam pas dy aktivitete shumë të mëdha në shërbim të atyre grave dhe unë i kam parë të dyja që kanë kontribuar në këtë fushë, ose është një zonë tjetër me Sila Doda në krahun tjetër që është një grua që e ka krijuar vetë, pavarësisht se ndoshta fillimisht është përfshirë në politikë për shkak të kuotave gjinore, ajo ka bërë emrin e saj dhe ka bërë një opozitë shumë të lartë edhe në brenda strukturave të Partisë Demokratike. Unë këtë gra i vlerësoj shumë kur arrin të kundërshtosh kryetarin e partisë dhe t'i humb të drejtën dhe mundësin për të qenë në listat e pasardhëse. Pikrisht këtë lloj modelesh dhe këtë lloj grash që kundërshtojnë dhe thonë gjithmonë mendimin e tyre, nuk flasin me kokën e kryetarit dhe me gojën e tyre. Këtë lloj grash, këtë lloj modelesh unë në Shqipëri, pra ta tregova pak a shumë që unë edhe gra nga sfera e Partisë Socialiste me cilat kam pasur vazhdimisht bashkëpunim, unë i vlerësoj. Ashtu si kurse, mendoj që janë disa vajza dhe gra modele shumë të mira, tani në opozit, për shumbull, është një vajzë shumë e re që është në listat e Levizës Socialiste për Integrim, që është Flojida Karpaci, që është kryetarja e forumit rinor, që ka bërë shumë emër dhe drejton shumë mirë rinin, ju jep mundësi gjitha vajzave studente. Pra, s'ka problem se nuk e mbaruar shkollën, ti mund t'jesh të forumin rinor dhe mund t'japësh kontributin tëndë, mund t'jesh një zë që unë kam, realisht më ka
rastisur që unë dëgjoj edhe debatet aty brenda disa herë dhe e kam parë që ajo jep shumë zë rinis dhe shumë zë vajzave të reja, të cilat ndoshta e kanë ndruar që ato të jenë në ato struktura dhe një ditë prej ditësh ato do rriten sepse do shohin fluiden, do shohin vajzat e tjera nga krahu I Partisë Demokratike, nga krahu I Partisë Socialiste dhe çdo lloj gruaje në çfarëdo lloj partie politike. Un kam dashamirësinë maksimale për t'im mbështetur. Ky është një shembull shumë I mirë në fakt, se si përpos pikpamjeve politike ju mbështesni dhe vlerësoni njëra tjetrën, pavarësisht absolutisht I përkisni një parti apo një parti tjetër. Pavarësisht listës do të thoja edhe një gjë. Nuk ndodh gjithmonë më fal. Pavarësisht listës, nuk jemi shumë po themi shumë nuk e di shumë përkrase mbështetëse të njëra tjetrës. Pra pikërisht do të thoja. Dhe në politikë në politikë mendoj që duhet më shumë mbështetje ndaj njëra tjetrës, apo jo? Jo vetëm në politikë. Kam përshtypjen që në çdo botë akademike jo, mbështesim shumë, botë akademike mbështesim shumë njëra tjetrën. Nëse dikush ka një disertacion shkencor duke mbrojtur ne jemi gjitha krahasaj, duke ndihmuar, duke I krijuar atmosferë të ngrohtë, duke I dhënë disa shembuj, duke ndihmuar ndoshta edhe me dhëna. Ose një mbrojtje diplomë, ose një mbrojtje doktorature, ne na kemi në krah të atyre gjithnjë. Këto janë profesione më të pavarura, janë profesione më elitare dhe automatikisht. Rastet kur vajzat dhe gratë nuk e mbështesin njëra tjetrën, sa e ngadalson procesin e arritjes së barazisë gjinore? Po, nuk është reflektuar në vendin tonë. Jo më kot statistika tregojnë që jemi një ndër 10 vendet që barazia gjinore dominon në këtë vend dhe gratë janë të integruara. Statistika në fakt është që jemi një ndër 10 vendet që ka më shumë pjesëmarrje të vajzave të grave në politikë. Po kjo është fantastike pra. Pyetja që kush e ka bërë sondazhin është puna, se sondazhet janë shumë fiktive në Shqipëri. Kjo është ideja. Vërtet në qeverinë Rama ka 9 ministre, po këto 9 ministre shumica prej tyre, jo të 9-ta, s'mund të jem e prerë që të 9-ta, flasin me gjuhën e kryetarit. Dalin dhe thonë, kryetari është Skënderbeu, është Zoti, është Perëndia, unë këto lloj grash, unë nuk I dua, më mirë të rrish një vit ministre dhe të krijosh profilin tonë të fort, të drejt, unik, që ke punuar fort për atë pjesën që ti përfaqëson se sa të rrish 8 vjet dhe thua kryetari im është burri më I mirë në Evropë. Do doja ta shkëpusja pak bisedën. Nuk e kam vetëm për njërin politikë, për komision, ndoshta po diskutojmë më sakt kontekstin gjinore se sa të lidhshit. Kështu që kemi devijuar pak nga tema. Sa e rëndësishme është që shumë e rëndësishme që një grua të jetë vetja në politikë, kolege. Nuk ka shanse që një grua të jetë modeli im në momentin që I bën fresk kryetarit nga mëngjesi deri nuk është modeli im dhe nuk është modeli studentëve të mi. Kjo është e vërtetë, do prandaj thash do doja ta shkëpusja pak bisedën nga sfera politike për të rikthyer pikërisht asaj kontekst gjinor. Për cilin po. Sa e rëndësishme është të edukojmë djemt fillimisht në mënyrë që ata të respektojnë vajzat, të njohin të drejtat që ata kanë, detyrat që ata kanë, të njohin edhe të drejtat e vajzave. Shiko, në fakt, unë nuk do isha shumë dakord për këtë pyetje, sepse edhe djemt meshkujt shqiptar janë paqë të edukuar se sa janë dhe djemt europian. Unë problemin e shoh tek mos funksionimin. Po. Unë kam jetuar aq në mënyrë të konsiderueshme jashtë për të arritur këtë përfundim. Problemi unë shikoj tek mekanizma. Do të dalim pak edhe jashtë Tiranës. Prandaj po referohem. Unë problemi unë shikoj tek mekanizmi I funksionimit apo jo të një sistemi. Për shembull, I pyes studentët mi dhe u them, a do denonsonit fëmijën tuaj nëse ai është duke ushtruar dhunë mbi gruan e tij? Po. Shumë prej tyre thon jo zysh, sepse do hapim një konflikt personal dhe personi pra që është agresori nuk besoi që do ndëshkohet nga ligji. Ndërsa ato të tjerë që thon po, do e denonsojmë, u them sa është numri policisë dhe ata janë të pa informuar. Pra, janë disa mekanizma social-kulturor që ndoshta mungojnë dhe e bëjnë këtë më të vështirë se sa neve të referohemi që djemt janë të pa shkolluar dhe pa ditur për trajtuar një vajzë apo motrën apo nënën e tjera me radhë. Jo, djemt shqiptar janë po aq të mirë informuar dhe fisnik se sa janë djemt në Europë. Kështu që nuk shoh ndonjë diferencë të madhe mes një djali në Britani dhe një djali në Shqipëri. Urojmë shumë që të jetë kështu. Gjojë të ke dy vajza. Sa e vështirë ka qenë ti rrisësh ato dhe ti japësh vetbesimin, sigurinë për të ecur përpara në jetë, për të shkëlqyer në një ambient si Shqipëria. Un jam motra e 5 vëllezërve. Sigurisht me vëllezër nga zonat e thella të veriut, nga Puka. Okej. Çka do të thot, prindrit e mi gjithmonë barazia gjinore varet shumë nga modeli që japin prindrit. Familja është prindrit e mi në mënyrë sistematike, unë kam dhe një motër tjetër,
vëllezërve ju impononin respekt maksimal ndaj motrave, të cilin ata kanë bërë historikisht. Kjo ka të bëj realisht thash me edukatën dhe me mënyrën se si rriten brenda familjes. Ashtu si kam parë dhe edhe në mes Tiranës, vëllezër që I marrin të gjitha drejtat dhe liritë motrës. Pra, pa. Nuk është e prerë dhe si në Britani me kolegen jam totalisht kundra dhe pse kam kolege shumë simpatike dhe shumë dashur. Përsëri, në këtë pikë, unë jam shumë skeptike që në Shqipëri ka djem burra bashkëshort dhe vlezër si në Britani. Absolutisht nuk ka. Në Britani është sistemi që nuk e lejon atë të ngrejt dorën, binënën, apo bimotron. Po të ishte edhe ku sistemi, nuk do e ngrejnë të dorën as vlaj, as komshiu, as tjetri. Pra unë thejnë që sistemi ta moderon sjelljen dhe jo dhe jo personi. Pra pra po thua që është është frike nga sistemi ju dhe jo që është edukatë. Edukimi atë, edukatë sistemi, është që është edukimi. Nuk gudzon një djalë në Britani për dënuar nënën, ose gruan, ose bashkëshortën, dole që ajë ruan në Afrika se funksionon ligji. Po pra, në Shqipëri nuk funksionon atë ligji, nëse e bën një herë, shiko çfarë të gjën herën e dytë. Këtë nuk e bën sepse ka frikë nga ligji, apo sepse ashtu është edukuar. Po pra, është mekanizmi, pra është mekanizmi social, ligjor që e parandalon këtë gjë. Atëherë se ai anglezi që nga më I edukuar dhe ky shqiptari ndaj motrës dhe nënës është I pa edukuar, është është mekanizëm që e parandalon. Nuk mund të futemi te pjesa. Unë po them për sot, më I pa edukuar se më I edukuar. Është shoqëri më maskiliste dhe më patriarkale. Ndërkohë në Britani dhe në vende të tjera të Evropës, shoqëria është më emancipuar dhe ka shumë herë më tepër vite kulturë demokratike dhe barazi gjinore mes djalit dhe vajzës, burrit dhe gruas. Në vendet e zhvilluara, bashorti dhe bashortja ditën që nuk funksionojnë mes tyre, kanë të gjitha drejtat e botës dhe shteti I mbështet për të shkëputur dhe për të jetuar të ndarë. Dhe madje shoqëria nuk I gjykon. Në Shqipëri, nëse një deputete, një ministre, një drejtoresh është e ndarë, gjëja parë që fillon para gjykimi është pjesa që kjo grua ecin politik ose kjo vajzë ecin politik sepse është e pamartuar ose është e divorcuar. Dhe për ta plotësuar pyetjen që sapo mbërret I për vajzat e mia, unë jam përpjekur që në adoleshencë, duke qenë se unë kam dhënë shumë vite mësim në gjimnaz dhe në universitet dhe e nifja fare mirë pjesën femërore, nëse një vajzë në vit parë ose në vit dytë gjimnaz në kohën që unë kam dhënë mësime shifja me lotë në sy, unë absolutisht rria me orë të tëra pa gjumë për të kuptuar çfarë ka ky fëmijë në adoleshencë që është me lotë në sy. Dhe duke pasur këto modele, unë jam përpjekur që vajzave të mia t'u jap kulturën dhe edukatën e të qenit të lira dhe të drejtë për drejta. Nëse diçka nuk ju pëlqen, direkt ju duhet t'ja thoni edhe babit dhe mamit që kjo gjë nuk më pëlqen. Dhe unë jam ajo që e zgjidh këtë pjesë. Dhe përpos pjesës që ti rritesh edhe duke bërë gabimet vogla, mjafton që një gabim I vogël të mëson më shumë se një universitet, është një shprehje e thellë e thënë në një libër. Atëherë, edukimi fillon nga familja, se jo më kot mora shembullin e prindërve të mi, që më kanë dhënë gjithmonë peshën e duhur. Unë jam përfshirë gjithmonë në projektet e shoqërisë civile, jam përpjekur që shkruaj libra, të jap këshilla, të jap të dhëna, se si duhet një grua, një vajzë të kërkoj të drejtat e saj, sepse erdha dhe nga një drejtimi një institucionit vuajtjes së dënimit. Dhe unë, brënda atyre dyrëve, u përpoqa që atyre t'ju jap ca drejta. Okej, është në konflikt me ligjin, ka marrë një dënim caktuar për këtë vepër penale që ka kryer, ama konventa drejtave të njeriut duhet të zbatohet me pikëmëri, siç tha kolegja ime, në momentin kur funksionojnë mekanizmat në të gjithë sektorët e jetës dhe gjenden personat e duhur në pozicionet e duhura, të premtoj e dashur që shoqëria do jetë shumë më emancipuar, do jetë shumë më paqësore, do jetë shumë më në shërbim të njeriu, të vajzës, të gruas, të nënës dhe të çdo lloj gjinie femërore që ekziston në këtë vend, I cili ka shumë nevojë edhe për emancipim më të madh. Pranvera duke qenë në kontakt gjatë gjithkohës me të rinj shqiptar, me studentë, cilat janë problematikat më të mëdha që ti mund të kesh vënë re? Atëherë, unë identifikoj një problematik që është konteksti I punësimit. Unë nuk do thoja që kjo është një problem gjinar, sepse edhe jashtë tjesh ka më vështërsi të punësohesh në periferi të Londrës e sa kur jenë qëndrë të Londrës. Njëti problem është edhe këtu. Konteksti I punësimit, në fakt, ha shumë diskutim,
Edhe pse janë mjaftueshëm të shkolluar edhe me mastera, ndoshta duan një formë promovimi të menjëhershme dhe refuzojnë dhe ato internshipet që janë pa pagesë, duket humbje kohe. Ky është i vetmi problem që unë has në përditshmërinë time me ta. Kjo ndodh edhe për shkak të gjendjes ekonomike? Po, them që po. Duke vlerësuar më shumë përfitimin ekonomik sesa eksperiencën që mund t'i japi ky internship i papaguar. Pra, një student që sapo ka mbaruar ose është një auditor në master, kur ti propozon për bërë një internship diku, thotë nuk kam kohë për të humbur 2-3 muaj pa pagesë, më duhet diçka ekstra për buxhetin e muajit edhe. Pra kjo është po them tematika që neve diskutojmë në mënyrë sistematike. Po një problematik, një çështje në lidhje me barazinë gjinore. Unë nuk e vëre fare këtë, nuk e vëre fare. Madje vajzat i dominojnë tek shkencat sociale dhe të gazetaria, janë auditore, plot me vajza, janë protagoniste, janë të shkafta, dinë gjuhuaja, kështu që unë jam shumë e nderuar që jam pjesë e ekipit tyre, kështu që nuk e shoh fare këtë kontekstin, po them, inferior. Tema që neve po bëjmë sot nuk po krahasojmë realitetet si ishte Shqipëria dhe si është. Po them, aktualisht ka një shkallë shumë të lartë të emancipimi dhe shifrat po e tregojnë, në fakt. Nuk e kam thënë unë, se kam thënë ti, as kush nga ne të treja, por e tregojnë statistikat ndërkombëtare këtë gjë. Doj, rikthemi pak tek eksperienca jote si drejtoresh e burgut të Grave. Atje, cilat ishin problematikat më të mëdhaja, çështjet më serioze? A ishin ato vajza dhe ato gra të vetëdijshme për të drejtat e tyre? Jo, nuk është fare të vetëdijshme, sepse problemi më i madh në krahasim me gjinin tjetër. Problemi më i madh aty ishte mungesa e arsimimit të dashur. Unë që muajin e dytë të drejtimit aty institucioni hapa një klasë të parë, se rreth 15-20% ishin analfabete, që nuk kishin shkuar kur në shkollë, që vinin nga zonat e thella, rurale, por kishte edhe nga metropolet e mëdha, sepse shkelja ligjit nuk njef as zonas gjini. Kështu që në këtë pikë pamje, pa diskutim që ato kishin rënë kryesisht pre e mungesës së shkollimit dhe mungesës së ekonomisë dhe ishin përfshirë në vepër penale, kishe problematika të thella, pastaj sa ato nuk nifnin ligjin dhe nuk e dinin fare mirë hallka që ti fillimisht duhet marrësh një avokat, pastaj nga avokati do vi prokurori dhe oficeri policisë gjyqësorë për të dëgjuar për problemin që ke, sepse aty ka dy regjime, regjimi paraburgosorave dhe dënuarve, të dënuarave. Në vitet që unë kam qënë në drejtoresh, jam përpjekur shumë që të t'ju jap liri dhe të drejta dhe të t'i emancipoj në format më të ndryshme, por unë e shikoj më thellë këtë barazinë gjinore. Shof që në zona thella, për shembull, ka munges për shkak televizive demografike, në shumë zona të Shqipërisë janë shkrirë shkollat nëndvjeqare dhe gjimnazet, dhe vajzave dhe djemve, ju duhet që të ecin ndoshta një orë e gjysmë këmbë, sepse ne nuk mund të flasim vetëm për universitetet ku japim simun e kolegja ima, se Shqipëria nuk është vetëm Tirana dhe shkencat sociale dhe shkencat e natyres. Shqipëria është shumë e madhe dhe në të gjitha zonat e Shqipërisë ka problematika nga më të thellat, ose edhe t'i kthehemi pastaj veprës penale dhe gabimeve. Sigurisht, gabimet më të mëdha bëhen aty ku ka më padije dhe aty ku nuk njef ligjin, aty ku futet në konflikt me ligjin, aty ku nuk ka informacionin e duhur, aty ku nuk ka pasur një libër ose një broshur të shkeljes së ligjit kur të lexuar nga dikush, ose një personazh televiziv ajo e shef si njeriu më i idhull të jetës së tij, pa çka se personazhi televiziv mund të mos jetë modeli më i mirë që ajo duhet ndjeki. Kështu që ka pasur problematika nga më të ndryshmet, po unë mendoj që pas meje ka shkuar përsëri një gazetar, një vajzë zonja dhe është përpjekur dhe ajo në mënyrën e saj për të u dhënë liri dhe të drejta dhe ku ka, do me thënë, unë gjithmonë dua që po u zëvendësova në një pozicion punë të zëvendësohem nga një vajzë ose nga një zonjë. Pra shkohë sa shoh vajza dhe gra në drejtim, vajza dhe gra në botën akademike, vajza dhe gra në botën e gazetarisë apo televizionit, të librit apo të revistave, përsëri unë jam e lumtur sepse e dua shumë emancipimin e gruas në vendin tim. Luftoj shumë për të drejtat e grave. Ndani do ju lutesha të dyjave për një përgjigje shumë sinqert për pyetjen që do ju bëj tani në rrugëtimin tuaj.
Cilat kanë qenë mënyrat, format e pabarazisë gjinore që keni ndjerë, që keni hasur pengesat gjatë rrugës? Mos më thoni që nuk I keni ndjerë. Shiko, nga eksperienca në media, unë e kam ndjerë si ishim totalisht një redaksi me vajza dhe gra. Dhe në... Qoftë edhe midis vajzave, ndoshta për përpiqeshin t'ju fusnin shkopin në rrota... Nuk e kam djerë, sepse si kurse e tham kryet herës, në fakt nuk e kam konsideruar asë një herë promovimi si një qokë gjinore, se sa një gjithë cilësore nga e shpar të përfajson në kuptim në shkollimit, eksperiencës, backgroundit e tjera me radhë. Tje me sinqerë se kam djerë. Personalisht, me shenë se ma kërkove për të qënë shumë e sinqerë, në të gjitha dhe pse unë mbahem edhe brënda familjes, po thonë, për një mbesën time I njën halës, sepse e shumë natyre fort, unë gjërat, biles këtë gjë, dua edhe ta rrefej për të stimuluar vajzat që janë shumë të urta. Kërkoj një gjërat, asëherë nuk I mërë gati, asë një luft nuk fitohet pa këmgullje. Kam hasur pa diskutim në gjitha etapat e jetës time pengesa. Shpesher jam luftuar nga brënda gjinis time. Për shëmbull, së fundmi, detyren time, unë e kam humbur nga një grua që është ministre. Unë ndrova 5 ministra, 4 burra nuk me largua në asë një herë dhe nuk me panë si të një X apo Y partije. Zonja që është tani ministre drejtësie, më pasit një partije tjetër, që realisht unë s'kisha shkuar fare e etiketuar nga një partij, por nga një qmim që kisha marrë në ambasadë amerikane. Dhe unë humba punën për shkak të mos pëlqyeshmërisë që kjo zonja kishte për këtë zonjen tjetër brënda gjinisë. Kështu që unë kam hasur vështërsi, pengesa, por gjithni kam dalë fitimtare. Në të gjitha mënyrat dhe format, edhe brënda familjes time, ku jemi tre femra dhe një mashkull, unë me dy vajzat dhe me bashkëshortin tim, unë përpishem përsëri të bëj oponencën. Vajzat në përgjithësi janë më shumë aleancë me babalaret dhe unë jam minorancë, pra janë 3-1, por përsëri ju them që kur të ndërtoni familje tuaja, duhet kërkoni liri dhe të drejta. Punën duhet ta kërkoni me meritokraci, sepse në qofë se në një punë t'i shkon me merit, atërë t'je gjithni krye lartë për të thonë që këtë unë e kam fituar, këtë unë e kam marrë vetë, sepse nuk më ka dhëruar asë babaj, asë mamaja, asë kryetari partijës, asë kryetari këshillit rinor, apo I një projekti në të cilin vajza ime, për shkak që është psikologë, drejton një projekt me të huaj, dhe ajo e ka fituar në përmes konkursit, dhe unë jam shumë e lumtur që ajo e ka zgjedhur këtë formë me konkurim, dhe asë njëherë nuk e ka përdorur emrin e mamas, edhe pse kam qënë ndoshta në poste kyqe, drejtuese një televizioni, drejtuese një institucioni të vuajtjes dënimit, ajo asë njëherë nuk e ka përdorur emrin tim, dhe për këtë unë e falenderoj atë, këtë mesaj jap gjithë një dhe studenteve të mija, edhe u jep janë zënësëve të mija që duhet të kërkosh, luft do kesh gjatë gjithë rrugës të ndë dhe unë absolutisht kam pasur gjithë një. Gjoj Jakaj dhe Pranvera Skana, ju falenderoj shumë që ishit me ne këtë mëngjes, ju falenderoj gjithashtu dhe për bisedën kaq interesante dhe me shumë energji brënda. Vetëm një fytyrë simpatike si e jota mund më zgjonte të mëngjes për të ardhur në Vizion Plus, se kishte edhe shumë trafik, kështu që falim derit. Shumë falim derit për të. Falim derit vërtet shumë. Ju uroj fundjavë të bukur. Falim derit.